pleasure. Tani, that again, this a zikrat, this a duat, jat haji. Epari kurfiloim tawafi, talbiya nekemithan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulk, la sharika lak. Kyosh talbiya du thami samashum. Pastai bismillahi Allahu akbar, duke deretuar hajri aswad. Duet themi filoim tawafi edhe saher do kaloim e gagurizi duet themi bismillahi allahu akbar do puthim dora me niyet sikur jemi duke puthur hajri aswad edhe kur fundojemi duet bemi kat gjë ishtat ratulimi quhet ni tawaf duet dimi kur themi tawafi kuptimes ishtat ratulimi rreth kaba veç safa dhe marwa nia dyta ash kur barojemi duet falemi du rakat namaz tek maqamu Ibrahim, ose sili vend është në Masjidul Haram, edhe kjo është wajib. Pastaj, shkojmë në Safa dhe Marwa, gjitemi, inna Safa wal Marwa ta min sha'airillah, fa man haqjal bajta bi'atamara, fa la gjunaha alaihi injet tawa fa bihima, wa man të tawa akheran, fa inna Allah shakirun alim, duke dretuar kaba, bem dua, themi këtë dua, edhe bëjmë dua, se është vendi dua ku pranohet, vendi ku pranohet duaja, gjitje Safa, duke parë Kabën. Edhe ka dua tjera që kenë në libra, La ilaha illallahu anjaza wa'adahu, po atë dua, inshallah, kush e ka dëshira, mund pjusni edhe të regojmë personalisht. Mirë, edhe tani janë disa pjutja që kanë bërë vlezër, edhe jam duke dhenë përgjigjat të të vlezërve. Nia, a duhet pres kurban nëse kaloj mikatin me fluturim, por nuk kam njët për omra akoma. Jo, nuk ke nivoj nëse kaloj mikatin, se flasim për avion, atëherë të bëj njëti, por shumbëllë unë jam duke ikur Gjedda, mës bëj një që jam duke ikur Makka. Një qëfës ke bëj njët për ikur Gjedda, atëherë dojës brisash në Gjedda, edhe ati e bëj njëti haramit. Atëherë ti si kur e duke ardhur nga Gjedda, nuk ka njëve. Po një qëfë se një njëri ka ardhur nga Madina, edhe kalon mikati Zulhulefa, edhe nuk ka berë njët, edhe ka qëlimi Makka, a i ka ishkelur mikatin, edhe a i është detyrueshëm ta the një kurbani për këtë ishkelja, ose le t'i kthe prap, edhe vish gati e ihramit. Kjo është. Pyetja e dytë është, a duhet t'i jap sadaka, nëse kre flokat dhe me mbin, e pare nuk duhet krejmë, krejë është daluar në heram. Dalesat e heram janë vlezër, asë përdoret erët, mësë duhet krejëja, nuk duhet binë flokët, nuk duhet qethim flokë, asë nuk binë, nuk duhet presim thonjet, nuk duhet të bëjmë mërdhënjit, asë nuk kemi lejuar të bëjmë mohbeti intimet, nuk duhet të mbulohet fitura, asë gra, asë bura, nuk duhet bulohet kjo kambët, pjesa si për kjo, kjo pjesa si për vetëm, kjo është pjesa, kjo pjesa që ka kamba, nuk duhet bulohemi këtë pjesa, as me kapusat, nëse kemi kapusat, heqim her pas her, duhet heqim të masrin buluara. Edhe në atën kër flem në heram jemi, nuk duhet bulohemi fiturën, kurse për gram bulimi kamba, nuk është problemi, për fiturë dhe duartë nuk duhet bulohet gram. Edhe e këtu nuk duhet bëj krejja, asë nuk duhet lajmë me shampu. Kjo dytë. Pytje tretje, sadka mund të jepet me njëherë, apo mund të presë? Jo, sadka duhet të japim, jo me njëherë, po duhet të japim gjatë qëndrimi në Makka. Një qëfë se kemi berë diska ishkelja të i vogël, edhe në Makka duhet të japim joj ashtë të vendion. Pytje ashtë, a lejohet pas të dhembët, pas të dhembët lejohet, por ashtë papalqushëm, se ka një faj një loj era aty, por prap është lejuar pëse nuk qëndroni gjatë në goja. A mund është të preshës flokët para kurbanit, si pas mëzëbë Ebu Hanifa rahimahullah, radha është të wajib njëri pas të etëri, por në kohën sotëm që ne nuk është kurbanit në dorën ton, mund presim flokët, duke pritur pak, pas taj presim flokët, edhe duhet presim kurbanit, një qëfëse vinë përgjigja që ka ardhur lajme, atëherë pastaj duhet bëhemi tawafi pas këte. Mirë, a lejohet unaza vath që janë normal? Po, unaza vath, bizut lejohet për gra, nuk është problemi, po nuk duhet bëhen make-up në gjendje në ihramit.
se chalimi ashe dhe tiri sa ma thiesh na heram robi. Tawafi vudu, një qëf se prishet abdesi, atër tawafi nëse kemi berë dy ratulimet, tre ratulimet, gatia, marim abdesi prap, edhe vazhdojmi prap gatia, do më thënë gatre, numrojmi katërti, pesti nuk prishet si namazi, se namazi nëse prishet jemi detyrueshëm ta fillojmë nga fillimi, kurse tawafi nuk është ashtu. Aty ku kemi lënë, gatia vazhdojmi prap. Një pyetje tjetër është, a bëhet sa'i para tawafi ziara? Po, Imam Muslim rahimahullah transmeton hadithi, na haji për ato vlezër që kanë dëshira të bëhet lehtësim për ato ditën haji, ditën 8 vishet e herami me niyet i haj, edhe bëjni tawafi në fila, edhe pastaj bëjnë sa'i me Safa dhe Marwa, dhe nuk ka nevojë sa'i tani ditën 10 pas tawafi ziara, pse ni sa'i kanë ni haj, ni sa'i kanë ni umra. Kjo është shumë e mirë edhe është shumë lehtësimi, pyetja shumë e mirë. Një pyetje tjetër është, a mundet bëj umra për gjyshit? Po, lejohet bërja umra për gjyshit, kur pas barova haq, umra pastaj ose do ikesh në mikat në Madina, Zulhulefa, ose shko në Gjedda, edhe vish heram, por me katë nuk është mirë, pse ti ke ardhur për haqjit të matu, atër nuk qëjtë haqjit të matu, jotë nëse s'ke bërë umra për vetën. Është një pyetje, prerja floku e mund të bëhet? Po, padyshim. Do të thënë e pari se këtë distancë pak mes haxhit dhe umra, atë presë pak flok me girsher, edhe pas haxhi bëj komplet ruajtja edhe ke sawabi të dy që ka thënë Profet Ali sallallahu alajhi wasallam që për muhallikin ka thënë dua Profet Ali sallallahu alajhi wasallam më tepër nga ato që kanë bërë muqassir, do të thënë kanë shkurtuar. Profeti Ali sallallahu alajhi wasallam ka bërë 100 deve ka thirrur. 63 ka thër vet, kurse 37 ka thër Ali radhiyallahu anhu. Kishte pyetje. A min pres flokat pakat? Po, atë kemi dhënë përgjigje. Kurse kishte 2-3 pyetje tjera që nga një vllaga Lion nga Kosova që çfarë haxhi është më e miri? Më e miri është haxhi qirani, po ka më shumë sakrificë. Prandaj haji të mëtu është ma e let, edhe duhet bemi haji të mëtu. Kush ka pitje tjera vlezër, mund ma dërgoni personalisht, edhe një qëfë se s'keni kuptuar diska, prap mund të pjusë një mua personalisht. Allahu pranof haji gjitha të vlezër që shkojnë në haji, edhe mund sof her pas her edhe neve, edhe të vlezër që aderin tani nuk kanë ardhur mundësia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.